Mërzit, kur mu mërzit me mua, kur i doli video aty që i thashë unë, ai s'di të luaj, ja kam thënë Anxhelës, se bashkë do të. Armirin apo. Aty u mërzit me mua ai, më boni hasha. Po ja sqarova unë edhe atë i thash. Ore s'di të luash, është ideja që Po ja thash. Jepi po, ç'po po? Po ja thash më, po ja thash. Po ai dingili atri me mua soli më ore. Mori pozicion. Ore merret për për këshill, për bonus, lëviz. Mu ka mbetur dhe ja kam thënë, e kam taku. E bën ai shok më shumë Nestin se sa e kam unë shok Nestin. Po lëre ti tani, Nestin e, e, e takoj një javë këtu. Unë me Nestin 20 vjet. Shoqëria jashtë. Tu duhet lozësh, duhet lëvizësh. Jo, del ai këtu mrapa. Shkon ai atje mrapa. Po sa do prapë burr, sa do kur e ke shok, sa do nuk Ku e ke shok? Nuk lu dot 100%, po leta. E po mirë, këtu brenda shoku bën ata. E ke, atë e ke. Po mos loz me atë, mor, loz me tjerët. Nesti e di sa e vrapi ikja Armirit. Po e di pra se, se kjo është problemi. Pasi ku Armiri ai u u u S'ka më lidhje kush do të ikë vlla. Kush do më të ikë? Po u lidhen shumë ata të dy. Si dhe ka, kush do të ikë? U lidhen shumë. Po s'ka lidhje më vlla. U lidhen po, shumë. E, kur lidhen shumë harron lojën pse ke hyrë. Mm. Prandaj thashë që nuk di të luaj, jo që bëu kundra kundra Nestit ore. Me Nestin hajde, po, Ronaldo, hajde, hajde, hajde më komshi. Po, po, Miri. Po, Miri. Po. Do ma dëshira me drejt? Po. Po, ec, ec. Ec. Djathtas, Djathtas i çik. Pak djathtas, ec drejt tash. Djathtas dhe pak. Edhe pak, aha. Edhe çik djathtas. Edhe çik djathtas. Aty, ec. Edhe çik fare djathtas. Tani ec vetëm ec drejt. Aty je, je fiks. Shkallë, ke shkallë aty. Shkallët. 1 2 3 4. E dina, e dina, se i ka fiksa. Majtas Zilja. Unë nuk thash që të bëhesh kundra Nestit, o. Se s'luhet vetëm kundra Nestit. 18 banorë. U kap me Armelën, me Sedrën. Leje Sedrën në tani, Sedra. A thonë jemi pa Sedrën e tjerët, ne jemi po çu. Sot nuk rrezikon Kristi dhe Kejsi, pastaj tre tjerët Po kam për të heq Gretën, nuk e më. Si? Do heqin Gretën. Po nuk e di. Lorna mi Lorna. Greta, Greta ikën nëse ndikon lojën e Selinit. Ore Greta hyri në lojë si kunata e, e Selinit tani, mund të mund të marrë dhe pikë. Prishë të ju, po të vendoj loja ju. Ata e vendos ai atë. Ka hyrë në lojë si kunata, po s'është ka një gjë, nuk u do bënë gjë. Okej, mo, okej. Duhen, duhen kuptu qëllimet. I kanë kuptu njerëzit qëllimet? Tani ajo ka bërë një lëvizje shumë gabuar kur hyri brenda. Se mendon ti mirë, nuk tregon. Mendon për mirë, ti e mendon për keq. Miro, ti e mendon.